Para lajmërimit i Partisë Socialiste se në zgjedhjet politike të vitit të ardhshëm do të ngrihet një strukturë të veçantë për mbrojtjen e votës, kundërshtohet ashpër nga majoranca qeverisëse. Ministri i Brendshëm Flamur Noka hedh poshtë në mënyrë kategorike pranimin e një strukture të tillë. Ai shtoi se nuk do të lejohen struktura paralele me ato shtetërore për monitorimin e procesit zgjedhor. Nuk dua të bëj komente për struktura të tilla ilegale, sepse është e turpshme që sot në vitin 2012, 20 vjet demokracinë në këtë shtet. Shqipëria në Shqipëri të egzistojnë akoma forca politike që mendojnë se do të operohet në operacionet zjedhore me paramilitar. Kjo është e turpshme. Noka deklaroj se puna përgatitore për zjedhet politike të vitit 2013 ka njësor, ndërsa partia socialiste si pas ti është vënë në djeni të shdo vendimit të manë. Sigurisht për përgatitës është janë duke punuar, partia socialiste është në djeni të plot të gjdo gjëre që ndodhë, Pra, jemi transparentës në, në momentin një transparentës e absolute të të gjithë procesit. Uh, janë tuar të gjithë projektozimet pranë Parti është kërkuar nga grupi i jonë, është kërkuar dhe mendimit tyre, janë marën konservat mendimit e tyre. Vjetëja e votës në zjetet politike të viti 2009, por edhe ato lokale të viti 2011, ka qenë krye fjale e Parti Socialiste pas përfundimit e procesit zjedhor, ndërsa ajo organizoj një sër protestash për realizimin e transparencës zjedhore në përmjet hapje sekutive të votimit. Ndërko zjedhet politike të vitit arshëm do të administrohen nga një komision i ri zjedhor, i cili në fakt për të zjedhet brënda muajt shtator nga kuvendi Shqipëris, pas konsensusit mes demokratve dhe socialistve gjatë artimit të kodit të ri zjedhor.